Mendoni të krijoni një parti politike, për shembull? Nuk mund të them që dua ta krijoj, por dua të nxis dhe të marr pjesë në mënyrën e ndryshimit të kulturës bërit politik në vendin tim. Kush lajm? Këtë mund ta bëjmë lajm. Jo, ju do ta bëni lajm. Ju do ta bëni lajm që do bëj parti, por nuk kam mend të bëj. Jo, jemi të kujdesshëm. Por në çfarë kujdesshëm? Kam që nga 2005 që jam i tërhequr dhe nuk kam qenë aktiv asaj politike. Jemi gatshëm të mbështesni një tentativë me shumë të një vullneti politik që kërkon të bëhet gati edhe përzgjedhje. Me shumë pastërti, pas jashtë këtij sistemi, pas interes personal dhe me përkushtim 24 orësh.